miratuam listën jo përfundimtare, sepse nuk janë përfaqësues për të gjitha komisionet. Kandidati Kadilli ka sjell përfaqësues të tij nga 76 në 54 komisione deri tani. Kam bërë një njoftim që në mëngjes për këtë tre kandidatët dhe për të tre përfaqësuesit e tyre. I vetmi që ka reaguar tani ishte zoti Kadilli. Kam një telefonat të zotit Kaprit që janë duke e përgatit listën dhe mendohet se do e dorëzojnë deri nga fillimi pasdites. Në këto kushte detyrohemi të rimlidhemi prapë në pasdite. Ende nuk kam në një konfirmim nga stafi i zonjës Haxhi. Edhe njëherë dua të përsëris. Asnjë emër nuk do të bëhet pjesë e komisioneve të votimit dhe të numërimit. Në 76 komisionet e ngritura në shkallë vendi, që nuk do të jetë antar partie dhe nuk i takon degës në cilin ai apo ajo ngarkohet.